gjatë me taku me këtë shoqen edhe me pa punën e saj në periferit Prizrenit. Ajo marron plisat, veç jo disa plisa me dorë, veç ka fabrika këtu. Po na ka thënë si quhenin, për nga jeni ju edhe ku jemi. Po, mirë se erdhët pra në Prizrenin ton të bukur, edhe mirë se erdhët muzeun e gjallë të plisave. Këtu kemi në punëtorin që prodhojmë plisat. Për ndryshe, kemi plis prodhuese jemi që nga viti 1912. Do me thënë, jemi breza e 4 që jemi me prodhimin e plisit. Kush ka qenë ai në 1912, o thot jeni kriju? E kush ka qenë ai gjyshi a kush? Ka qenë gjyshi i bashkëshortit tim. Okay. Si shegët ka filluar 9 vjeçar me punu, ka marrë këtë zanatin. Me 15 vite kur ka pas gjyshi i burrit tem, atëherë ustaj i vetë shkon për në Turkish për ngulja bahet në për Kosovë këtu. E i lën të gjitha aletat, të gjitha sendet për të mbaruar plisin, gjyshi i burrit. Emrin ka pas Jashar. Do me thënë në Prizren është njoftur si Jashar Aga. Si Jashar Aga. Atëherë Jashar Aga fillon shumë me një dashuri, me një vullnet madhe që ka qenë në Prizren ndër ustat më të mëdha. Pastaj trashëgon të djemtë veta, prej djemve mandej nipat, edhe të stërnipat erdhi puna që po trashëgojnë këtë punë, këtë zeje. Do thot keni shit në Prizren a në periferien tjera vende? Po përpara pleqt shumë kanë përdorur plisin. Po, të gjithë? Po, të gjithë. E atëherë edhe në Prizren, edhe në Macedoni, ku ka pas shqiptar, plisi ka shku aty. Plisi ka shku aty ku ka pas shqiptar. A ka qenë, këtë biznes a ka qenë më të mëdha, më të madh? Jo, përpara kam punuar në për shtëpia më tepër. Mas darke kam punuar në për shtëpia. Unë si Ergyle jam e vetmja femër në familjen tonë, se jemi një familje e gjarë, vetëm unë e kam marrë këtë zeje për të punuar. Kurse duke ndihmuar burit tem, atëherë edhe unë e vjedha zanatin prej burit, që sot punoj unë plisin. Sot e 20 vite. 20 vite? Si nuse ere, që thënë veç duakin prej kokës i kum hek, edhe me njerë kam njësur. Keni pas qef, kështu? Po qefi, vullneti, edhe me ndihmu burit njëtin ko, mos me ndejtë në shtëpi. Mos me ndejtë në shtëpi, mi pas një punë. E gjithmonë kam qenë ashtu, kam dashur të punën e dorës, e kur ka qenë pyetje plisi atëherë edhe më tepër dashuria më shtu për të punuar. Çfarë shkollë keni kryer? Shkolla e lartë ka qenë atëherë. Për mua nuk ka qenë plisi i panjohur, ka qenë i njohur për mua plisi, sepse babai jem, gjyshi, mester gjysh, kam mbajtur plisin. Edhe gjithmonë une si një vajzë e vogël kam luajtur me plisat e tyne dhe që më kanë bërtitur mos të përlyu në plisat e tyne. Mirë po erdhë dita që une të punoj as plisin. Atëherë, për të punuar plisin, landa e parë është leshi i deleve. Pra kjo është landa e parë, është merinoja. Po, është e pastruar? Pastruar, është e lame, është e bardhë. Pre nga keni marrë këtë lesh? Që kjo leshin vjen prej Australisë. Australisë? Po, Australisë. Do të tjetër anë botës, po. E pse nuk mundeni me gjithë këtu? Shikoni, për para, si që ju diktova une, Jashar Aga, gjyshi do me thanë, kanë përdorur gjithmonë landën e parë leshin e deleve të Kosovës, Prizrenit, apo çfarëdo qyteti tjetër. Mirë po, si kanë qitur në për livadhe plehin artificial, atëherë leshi tek delet është e gërsu. Ashtu që plisi nuk del elastik me leshin
që është pak ma egër. Po prit, se çdo dhenë që njofune personalisht, Po. në poj, në gorë, aty në sharë, në rrugov, ato nuk kanë plej artificial aty, është mal. Është egër. Po, Është egër. po. Çdo vend gati gjitha si kena provuar, tash ti po marrim, tash ti për momentin jena të marrë, po na bin pastër, po lajnë, po bin pastër, vetëm prej qafës së deles. Se këtu, te qafa e deles është leshi ma i but. Ma i but Prej është. Australi, can you believe this? Wow. Mirë po tash po angazhohemi sa ma tepër që të përdorim landën e parë të Kosovës këtu. Isha boha, Po, do të po. munemi me gjithë Se një partner. Po, normal, ka shumë, interesim ka shumë, mirë po s'po na bin neve këtu të pastërta. E na kushtet nuk kemi këtu për të pastruar Kjo është punë e madhe me punë e madhe është, po. Edhe plisi ka një angazhim të madhe. 27 herë kalon prej dorës plisi për të punuar një plis, derisa të vjen koka tona. Maqina për shprishjen e leshit, 100 vjeçar është ky maqin. 100 veçar. 100 vjeçar. Kjo është ende në funksion, mirë po shumë po na qet fira prej anëve, sa po i qesim lesh, aq s'po mundena me marë, po i qet do me thanë. Atëherë kam pas fituar unë një grant prej Ministrisë Zhvillimit Rajonal, po, këtë maqinën për shprishjen e leshit. Aty i qesim leshin edhe i marim qëtë formë. Kjo do me thonë sidhet, kjo sidhet, edhe del shprishja e leshit. Që kjo na vjen në dorë. Oh, this is me bog shtu. Se unë vetë kam bo qëto në vek edhe... Po, shlunga i bëjmë edhe pen Perfect. bëhat asi peni, për qarapa, për geleka, për çdo gja. This is beautiful. Oh Po, my God. po. E pastaj, pasi që shprishja bëhet në qëtë maqin, atëherë shkon këtu prap maqina kalon prej valakave, valaket e ka, E në qitit së bashku. po qështu, gjitet, edhe prej këtujit, ta zhurmë bëhat në qofë se asi, lëshojmë, del leshi qështu. Prej këtujit, del leshi, kjo sidhet këtu, edhe formohet merë formën e parë e plisit. A i keni qartë? Do me thanë, prej qëti kalëpit, 2 plisa dalin. Bëhet premja në mes, edhe 2 plisa dalin. Do të prehet. Prehet, po, me gërshana prehet. Prehet, ashtu që kjo veç sa ka marrë formën e plisit. Pastaj, pas kësaj, pasi që bëhet kjo, plisi shtypet me ujë nxehtë, kam syngjerin, sapunin, aty që kemë në tash ti ka qenë reparti interne aty. Tash këtu punohet me ujë. Atëherë, plisin që shkemi thanë, në 2 pjesë që po ndahet, po merë formën, apo plisi. Tash ti kjo, me ujë nxehtë, sapun, shtypet, çdo anë shtypet, kështu, vjen në qëtë formë. Në qëtë formë, do me thanë shtypja e plisit. Ashe? E kjo prap me sapun e valavic forcohet. Kjo punohet, si brumi punohet njerë halandor, punohet, deri sa të vjen në qëtë në gjendje. Tash me këto, lidhi 2 vagonat e trenit edhe kjo nuk putet.
Wow. Kjo është Ren Valavic. A i ke qartë? Pastaj edhe njëherë lahet, shpërlahet sapuni, pastrohet, do më thanë, qitet në kallop. Duhet me qenë shumë i nxehtë ky tashti, me dorë, do një forcë, kogja të madhe një forcë, që qitet në kallop. Tashti kjo plis shkon në terje. Në terje. Pasi që teret, normal që dimnit ma zori kemi derisa teret, verës ma let teret, për 2-3 ditë teret, dimnit deri një javë, nuk teren plisat. Atëherë preja, pasi që teren, shkon në hekurosje, rumje. Ajo është nalt. Nalt është hekurosje. Edhe që përfundon atër plisi. Do me thanë, një plis, deri sa të vjen kokat tona, një javë zgjatë procedura e plisit. Këtu bëhet hekurosja e plisit. Për para kemi hekuros me dorë, ka qenë kalupi. Mirë po djemët e mi tashti i kam bë pak me elektronike, në mënyrë elektronike, do me thanë veç me këto pulla, asi po bëhat hekurosja e plisit. Po rrinë atje? Rrinë disa sekonda këtu, edhe asi. është me nxehtë, është nxehtë? Po, 150 gradë është nxehtësia e kalupave. Wow. E ju keni kriju që do? Po, djemët e mi. Nuk eksiston, ku tjetër ka fabrike? S'dia eksiston, na i kemi për kryesore, na për plisin. Në Kosova, ka një tjetër fabrikë shtu? Kështu e madhe jo, jemi vetmet jemi na, që i kemi ba këtë, kemi investu shumë për këtë punëtori, vetëm për plisin. Po. Wow, nice. Po. Oh, this is really getting good here. Wow, nice. No? Nice, beautiful, perfect. Gëzofshit. Thank you. Sa bukur prin plisi. Plisi nuk njeh gjini, edhe femrat, edhe mashkujt mundet me mbajt plisin. Aha, e tash kemi një pyetje. Po, urna. Kush ka me blej krejt ato plisat? Se njerëz, përpara të gjithë kanë vesh plisat, kuptohet, krejt shqiptarën e për krejt Shqipnima që do një ku kanë qenë shqiptarë kanë vesh plis. Po. E tash, ma pak, po veshin. Shumë pak. E kush ka me blej krejt ato plisat? Aty është pyetja. Sepse në për tregjet tona sot po qarkullojnë edhe plisat falco. Edhe ajo në ka prish shumë moralin edhe punën tonë. Çka do thot falco për çkafit? Falco është riciklizimi i mbeturinave që po i bëjnë që nuk ka as formën e plisit tonë kombëtar, as kvalitetin, as asgja nuk është. Asgja nuk është. Mirë po ato do të zhduken me një ditë. S'kan me mbet në trek. E sa po metin që ta? Dikush me blej qëtë plis. Po? Sa vjet mundit me vesh? Po kjo diri sa të përlyhet. Kur përlyhet bëhet larja prap me ujë nxehtë me sapun. Në shtëpi mundet me la? Mundet me la, mirë po vetëm na vjen asi hekurosja. Mirë po kush po e mban për ditë plisin, na bin tek ne në dyqan. Po, na i bëjnë pastrimin. I bëjnë pastrimin e pastaj asi marrin plisat e pastërta pleqt. Po. Po. Okej, do thot sa me pastru e me mbajt sa vjet mundet
Sa vjetë Po tash më varet sa si qysh punon, tek punon djersitja qysh është. Ja, do një plisë përpara kanë pas për me shku në për oda, Ashtu. Edhe një ka qenë për punë, me punënar. Po që ashtu, bravo. Ashtu është ende. Edhe për punë, edhe për festa kanë rujt plisin e ri e pastër. E tash po, në siguri po blen edhe shoqëri artistike, kulturore. Ashtu janë me plisa, edhe plisat i kanë format të ndryshme, janë katrore, rafshta, janë dibranet, janë këto labëriz, janë disa lloje të plise, rafshta, lumas, po, ashtu. Do thërë, a bëni ju ato tjera forma? Po. Edhe rafshta, gjitha format i bëjmë. A tregoni tash se cili model prej ku po veshin? Lumjant janë, ana e Zhurit edhe Shqipëria e mesme, Opoja, po gjitha ato rajonet këto i mbajmë. Ana e jugut Shqipërisë, këto kosovarë gjitha trojet munden me përdor këto. Kjo është, do me thanë, s'ka ku si kufi, gjdo kund, ana e Dugagjinit, gjdo qasi. Edhe që to tash që ke nisme? Po, edhe me emblema po lypin rinia, dikush po lyp në herë. Gjëbëgji? Po. Po çdo diasporës, çdo kush ka shtëpi një plisë. Tek ne thojmë si një plisë në shtëpi është bereqeti i shtëpisë. Që unë jam shumë interesuar që shmarohet zhgonë se që të Vallavic në Belobrad jemi të renovu tash. Po, super. Vallavic ku ka qenë? Ku përpara kush ka qenë? Përpara vjeri jem ka që plisat në Vallavic për të re. Ku Vallavic ku? Në Dragash. Në Vallavicën tonë? Po, Vallavicën e juj. Okej, në gjitën me mulli? Po, në gjitën me mullin. E ta që shëbën e ju? Bile edhe unë kam qenë me djalin e vogël, me vjerin atëhere, kemi shku interesant, ka qenë uj i porgje dhe kënina veç po më shona i asi, po, Vallavica. Nduhesh me ardha aty edhe me pa që do të renovohet. Po në qofse më ftoni edhe unë do t'jem aty. Për ndryshe, edhe zhguni, për zhgunin, ta është jam të punuar gjelikat për femra, se shumë nxehtë po në mbanë shpinën po në mbanë, edhe plus çantat me dekorimet të ndryshme jam të punuar prej zhgunit. Po. Kjo është gjitha këtu punimet që i bëjmë janë bio, do me thanë. Kur gjë tjetër s'ka, po sapunit edhe ujit nxehtë. Whoever heard about in America, organic felt. Do thot zhgun bio. Dy djema i kom. Dy djema, dyjat janë punimin tonë familjar, do me thënë është një biznis familjar, ashtu që në qoftë se nuk do të vazhdon shitja e plisave, nuk di as une çka do të bëjmë. A mundeni ju hala me bo një ekonomi familjare me këtë? Vështirë, shumë vështirë. Ja, do thërë kërkush nuk është jashtë? Jo. Djemët e mi janë të shkollume, mirë po prapë kam vazhduar me këtë. Interesant shumë. A ka ndaj plan tjetër kur... Po normal që mendojnë edhe për diçka në qoftë se nuk hec puna kështu me plisa, atëherë pa tjetër duhet të mendojnë edhe ato për një biznes tjetër. Ja. A mundit me ndryshe me ndryshu me transformu në këtë biznes në diçka tjetër që hala ka nevojë diçka? Shikoni tash ti djemtë e mi kanë modernizu pakës. Kanë bë prej asi zhgunit kaçketat, do sheshira, do sende. Mirë po edhe ato kushtojnë pakës, normal nuk janë ato 5 eurove ato kaçketat, kanë vlerën e vetë, kanë peshën e vetë, rëndësin e vetë. Ama si do të bëhet punat ashti, koha na dikton gjitha këto. Për që ta jeni të bo tash i leket e femnave? Pa tjetër, do çanta, do aksesoret ndryshme,
punime me gjylpane, ashtu që rinia, do me thënë nuset janë të bë ato punë. Po. A nuset e djemve? Po, nuset. Se për ndryshe jam edhe gjyshe une, edhe gjyshe jam, po. Sa një pasa? Besën edhe një fini kam. Bukur, Po. mashallah, bukur. Po, faleminderit. Edhe një sen që çdo shqiptar, sidomos ata që jetojnë jashtë, Gjerbegjint, po. ata secili duhet me pas një për vetin edhe për fëmijët. Do thotë ata që janë aushtruar në Gjermani, krejt e kanë plisin se që kjo është simbol kaq i fort. Kaq i fort që kjo është sa mamu kanë shqiptar, është me pas plis. Do thotë ju jeni të mbajt këtë pasuri në dorë vetë. Unë si që thash, jeni tash në muzeun e gjallë të pliseve. Muzeun e gjallë, exactly. Po. Edhe keni dyqan edhe në Prizren, edhe në Suhare? Suhare kam një pikë. Well, është mirë për shikuesat tonat, a janë në Kosova, në Shqipëni, a dikon tjetër shqiptar, edhe për Amerikanë që për cilin emision. Me ditë, çish marrohet që kjo simbol më i fort i identitet shqiptar. Kena pas festën e plisit në Kruj, në Shqipëri, po kemi qenë edhe na pjesëmarrës aty, si plisa prodhuese, për ndryshe kemi nënshkruar aty plisin për në UNESCO. Jam edhe antare që plisi shkon në UNESCO, që t'i rrujmë në këto simbolet tona kryesore shqiptare. Shumë bukur. Kombëtare. Inshallah zgjatet këtë tradit. Po, plisin e kemi me jetë të gjatë. Mira vjeqare është e vjetër. Nuk është që ne kemi zbuluar, po kemi gjetur në këtë. E ruajmë sot këtë plisne. Urimen punë. Faleminderit shumë nga ana juaj, mirarësit gjithmonë këtu. Faleminderit shumë. Punë mbar. Faleminderit.